Gëzuar. Gëzuar dhe të ndrysh shpirti atje ku je, Lazi Sërbo. Gëzuar, Lazi. Sikur unë të propozoja, këtu për para gjithve, unë e gjej mundësin, po, varet nga ty, po më the po dhe si do mos unë do fusë mikë Violet. Të rikëthenim dhe njerë palatin i 176 në sken. Unë më falë, unë jam i dëtruar të them të gjitha ta që kanë lojtur. Po, ti t'i gjojmë një për një, sa qef. Në rolin tim, Jovan Bregun ka lojtur, e ka lojtur Mërkur Bozgo edhe unë. Po. Rolin e gruas time ka lojtur Margarita Gjepa dhe Lida Enushi. Është qitër gjithë që kam betur e filmuar, plasë të radio. Po. Anasas Kristofori, Gjemil Tagani. Pavlina Mani, Antoneta Papapavli. Eva Alikaj, Elvira Diamanti. Elvira Diamanti. Raimonda Bulku, Merita Zoto. Dhe Ilir Bezhani dhe Andon Koqo. Dhe Gzim Rudi edhe Qim Gjepa. Po. Pak, sepse qimi iku me filmin edhe shu. Këta gjithë e kanë lojtur. Të gjithë i kemi, profesor. Përveç Gjelit. Aty përveç Violeta Manushi. Përveç Gjelit. Violeta Manushi e ka lojtur bashkë me Liza Ajatin. Liza Ajati është jashtë, nuk ka shumë. Po. Domun është Pavlina Mani është në... Ato ja osjellon, profesor, pas jo, një problem. Jo, problemi është shumë, shikotash. Ti faleminderit. Sigurt ndoshta, jo, po sigur, ja, sigur, jo, sigur. Mua vjen mirë, shikoj, e di pse. Se ai është një rol që unë kam punuar me shumë dashuri, me shumë pasion. Ai është një shfaqje që ngjiti në publik. Ngjiti. Nuk e mendonim që do të arrinim atje, ngjiti në publik. Ka 26 vjet, 27 vjet që është vënë ajo, më pa e fati që u xhirua dhe njerëzit e kanë kasetë dhe shikojnë. Bile ata që kanë qenë një vit sot janë 26 vjeç. Po, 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 ajo u vu një shfaqje e tillë në mënyrë të tillë që ngjiti në të gjithë, për gjithë brezat, edhe mendohet që ajo publiku e do. Ka bërë po. Derisa ajo publiku e do, un kam një detyrim ndaj asaj shfaqje. Kam një detyrim ndaj Adelina Balashit, kam një detyrim edhe ndaj atij publiku. Un nuk kam shumë vështirësi për të rikujtuar tekstin, se atë s'ka nevojë un po të bura kasetën. Un me një par kasetën, un ajo pse është lojtur 460 herë. Rekord. Brenda 2 vjetëve është lojtur 460 herë dhe aty ka shfaqje të tjera që janë dhënë 400 herë, 300 herë Lilira i prefekti e shumë gjë. Por kjo në 2 vjet ka lojtur 460 herë. Është shfaqje rekord. Rekord. Dhe unë nuk e kam shumë vështirë as unë dhe as aktorët e tjerë, të cilët të gjithë i përmenda, me pak prova ajo rikthehet prap. Jemi dakord? Të dash për gjin, kam një detyrim ndaj publikut, kam një detyrim ndaj Elina Balashit. Saqë. Kam një detyrim edhe ndaj atij personazhi. Atëherë më besoni që shpejt do ta shohim, ëh, sot ari kthej. Që më ka bërë popullor. Më ka bërë shumë popullor. Ua, më ka dhënë një satisfaksion pa parë. Unë mendoj të kam futur edhe një mik tjetër për këtë gjë. Po. Gjithmonë urimet e tua ishin gjithmonë për shokët e tu,
për miqtë e tu, për të cilët ti ishe i gatshëm t'i ndihmoje dhe u gjodheshe pranë për çdo gjë. Edhe në momentet e tua më të vështira, ata të gjendën pranë, sepse ti je jo vetëm një aktor i madh, por ti je edhe një njeri shumë i madh. Unë jam shumë krenare që jam vajza jote dhe falë të gjitha atyre që kemë mësuar, vetë mohimit, punës, ndjeshmërisë, dashurisë për njerëzit, arri dhe të rojë këtu në Francë në një vend tjetër që është ta një vend i imi dytë. Ne të kemi shumë shpirt, të dua shumë, më ka marrë shumë mafë, në rupashë.